Etjera, si që janë Çëgall dhe Turqia, apo vendet tjera të bëhet, po përshqyrë mundësi që edhe burimet, edhe kapacitetet që janë, që burime natyrore, apo të revitalizojnë ish kapacitetet industriale ushtarake që i kanë pas, i kanë pas në kohën e Kosovë, në kohën e Jugoslavis, apo para vitës 70-80 në përgjithësi. Kështu që edhe vendimi i Kosovës për, po, për hapin e fabrikës municionit, edhe për krijimin e një laboratori që krijon mundësit, edhe krijon e ngrit, pa mëna i krijon i rrit kapacitet të ulimtuse, për të shëquar se cilat janë mundësit teknike, teknologjike, edhe njërzore që Kosova, edhe Kosova të krijoj apo të prodhoj dron ndryshëm për nevoja të mbrojtjes dhe të siguris, e cilat do të shërbenin ndryshë, edhe policisë Kosovës, edhe FSK-s, edhe mekanizmat tjerë të sigurisë dhe shtetëror që të ullet edhe barë a importin. Për gjithësi, pra kjo është një lejnë, nuk është që Kosova bërë në dishka ndryshe, kjo është një lejnë trendi që përndodhë në vendet e Balkanit e Perëndimorë, kryesisht për shkak të rritjes së pasigurisë në botë, sidomos pas konfliktit në mes të pas pushtimit realisht të Rusisë, të Ukrainës nga ona Rusisë, pra po vrejat që në këtë kohë nevoja për lufta po thuajse ka ndryshuar komplet. Dronët janë ata të cilët po vendosin betejat dhe po vendosin se kush edhe kahin e luftën përgjithësi. Kështu edhe Kosova nuk duhet të mbetet mrapa krah shteteve dhe edhe trendeve që vendet e rajonit kanë ndërmarrë për forcimin e pajisit e kapaciteteve të tyre të mbrojtjes dhe të sigurisë përgjithësi. Kështu që në aspektin e dronëve ku flasim, po, Kosova është një ndër vendet lidere në rajon që ka kapacitete njerëzore që janë shumë të mirë në njohjen e programeve ndryshme strategjike, IT dhe teknologjinë në përgjithësi, kështu që Kosova ka kapacitete të duhura njerëzore që mundet me bë një bombë dhe mundet me kriju një sektor të qëndrueshëm, një sektor shumë të përgatitur për prodhimin e dronëve dhe kapaciteteve tjera që lidhen me avancimin e teknologjisë në sektorin e mbrojtjes. Pra, Kosova realisht ka kapacitet të mjaftueshme njerëzore të cilët mund me i shërby edhe me ndihmu edhe sektorin e sigurisë edhe të mbrojtjes me qenë në trend me vendet e rajonit dhe të botës. Po. Për prodhim. Për nevojat sipër. Përveç dronëve, çfarë do të prodhohet? Çfarë armatimi do të prodhojë kjo fabrikë? Për çfarë municionesh bëhet fjalë? Kryesisht, po më ndaj nuk kosh që kanë jep shumë detaje. Nuk e ndalë shumë detajet nga ona qeverisë, edhe nuk besoj që duhet me ndalë. Duhet me jep shumë detajet nga ona qeverisë, sepse këto janë informacionet klasifikume, informacione inteligente që besoj që në strategjit, edhe në vendimet, edhe në planet që egzistojnë, qoftë janë në proces hartimet, apo që do të hartohen nga ona e qeverisë Kosovës, atë varësisht prej nevojave që kanë edhe Kosova dhe shtetet e rajonit, edhe në përputhje me standardet e NATO-s mund të prodhojnë municione të ndryshme. Po kryesisht po flasim municione për armatim të lehtë. E kuptova. Jo diçka për armatim, po them prerë apo diçka tjetër. Ka konflikt midis Kosovës edhe NATO-s në lidhje me këtë nismën të kryeministrit Kurti, qeverisë Kurti, zoti Maqedonci tha se janë konsultuar me ndërkombëtarët në lidhje me këtë. Po nuk po besoj që ka ne edhe që duhet të ketë ndonjë konflikt, sepse realisht Kosova çfarë po bën është gjithçka, çdo sa edhe kapacitet e mbrojtjes që i rrit, edhe armatimet që i blen, edhe partnershipe strategjike që i nënshkruan për blerjen e armatimeve dhe pajisjen e forcave ushtarake të Kosovës me armatime të reja janë të gjitha në linjë me standardet e NATO-s, edhe janë armë që prodhohen kryesisht prej vendeve të NATO-s apo vendeve të BE-s. Kështu që edhe këto dy iniciativat bazike, fillestare të reja, edhe synimet që më dhan të reja të qeverisë Kosovës janë pothuajse në linjë me linjën me NATO-n, edhe me standardet e NATO-s, po ashtu edhe me strategjinë e NATO-s në përgjithësi, edhe i kontribuojnë shumë stabilitetit, sigurisë politike dhe sigurisë rajonale në përgjithësi. Është më shumë janë edhe mund edhe ta ndihmojnë NATO-n në ruajtjen dhe krijimin e paqes në përgjithësi në rajon dhe në botë. Për të zhip, përfitoj nga rasti do të pyes edhe për situatën e sigurisë në veri të Kosovës. Jam parë disa parulla shqetësuese kohëve të fundit ku shkruaj do të vim për Krishtlindje. Çfarë duhet të kuptojmë me këtë? Kush i shpërndan këto patrulla në gjykimin tënd? Po, kjo është një vazhdimësi e